Supa e pulës është një pjatë shumë e rëndësishme në të gjithë Evropën veriore. Një recet e cila mund të gatuhet në çdo stint të vitit dhe në forma nga më të ndryshmet. Le të shikojmë se si e ka propozuar supën e pulës kuzhinierja e cila ka gatuar këtë javë për Livingroom, Xhevahire Xhameta. Përshëndetje, miq të Livingroom. Sot kemi zgjedhur të bëjmë një recetë tradicionale. Përbërësit për këtë recetë janë fileto pule, yukarrota, vaj ulliri që duhet që në fillim, vezë, kos, nisështë, lëng limoni dhe majtanoz. Fillojmë me përgatitjen, që siç e kuptuat është supa e pulës. Marrim fileton e bëjmë në copa kubike. Marrim karotën, presim kubik. Si që dim, karota ka vlera ushqyese, i jep edhe një shije të mirë supës. Supën e pulës e gatuajmë shpesh, kur jemi edhe të smurë, edhe për të marrë vlera tona ushqyese për ditë. Duke qenë se po dalim nga stina e dimrit dhe po e afrohemi pranverës, gatuajmë më shpesh supën e pulës që të i marrim asaj vlerat ushqyese. Hapi radhës tani është që t'i hedhim vaj në ulliri dhe t'a vëmë në zjarr. Marrim supën e vëmë në zjarr. E përzijem dhe i sa të mpiksen përbërësit. Kjo është një recetë që unë e gatuaj shpesh dhe kjo më ndimon që të dalë shpejt nga situata. Supa e gati, mund t'i hedhim ujin. Të hedhim dhe pak kryp dhe e lëm të zjej për rreth 20 minuta. Ndërkohë talerja dhe pika nuk më duan më. Heqim. Marrim vezët dhe rrajm vezët. Ndërkohë veza i shërben supës për ta lidhur më mirë supën. Marrim edhe një seshten, që është një përbërës edhe ky për të lidhur supën. Dhe ashtojmë vezës, përzijem mirë, që mos të ngelin kokra. Hedhim dhe lëngun e limonit. I përzijem mirë që të na treten. Të hedhim dhe kosin. Të katërt të përbërës. Kosi i jep atë thartirën e lezetshme supës. Përzijem përsëri. Supën e fikim pak, për arsye se supa po të jetë nxehtë, përbërësit priten. Marrim përbërësit, e hedhim avash avash. Ndërkohë e përzijem mirë, që mos na bëhet kokrriza. Ndezim zjarrin, kur supa të fillojë të lëshojë bulzat, atëherë është gati. Supës i hedhim piperin edhe majtanozin. Supa është gati. Supën e kalojmë në një pjatë, gati për të konsumuar. Hedhim edhe pak vaj ulliri, për shije në fund. Ju bëf mirë për sëri.